Gjensili për poshtë jetë një panoramë të gjithë ngjarjes, një ngjarje shumë e rëndë. S'da shumë detaje, nuk është abuzim, ka thënë policia, është... Jo, s'ka lidhje. Abuzim është momentin që ndodh me një minorena, apo jo? Edhe kodi penal e përcakton shumë qartë që marrëdhënia seksuale me të mitur nën 14 vjeç është vepër penale. Është abuzim. Dhe nuk, as nuk duhet merret fare në konsiderat elementi i pëlqimit, apo jo. Kështu që është abuzim seksual, pra jemi përballë një rast të abuzimit seksual. Pra të përcaktohet edhe një mbrojtje duke parë edhe gjithë zhvillime që një fëmijë nën 14 vjeç ka. Pra që nuk e kupton vërtet atë çfarë ndjen në aspektin e emocioneve. Dhe sigurisht rasti është një abuzim seksual i pastër edhe... Besoj që me këta akuzë do përballet. Edhe diçka, nuk është vetëm një akuzë sepse nëna po thoshte Gjensili pak më përpara që jo vetëm që e ka denoncuar tani sepse tani e dinte, por e dinte që në fillesat e lidhjes. Po nëna e cila është edhe përgjegjëse për derisa kemi të bëjmë me një vepër penale dhe mos kallëzimi krimit. Këtë një lloj dënimi për të. Mos kallëzimi një vepër penale të merret pandehur pra për mos kallëzim të krimit. Kështu që duhet të parë për gjithë elementet, pra prokuroria duhet bëjë një hetim më thelluar për të parë kushdo që mund të ketë patur informacion. Dhe nëse institucionet tjera mund të kenë pasur informacion dhe nuk e kanë raportuar, tashmë çdo profesionist i cili punon në fushën e mbrojtjes së fëmijëve dhe punon dhe ofron shërbime për fëmijët, në momentin që ka një informacion apo ka një indicie, duhet ta raportojë më njëherë. Mund të hiqet kujdestaria. Kjo do vërejë dhe duhet merr në analizë gjitha detajet, pra duke parë jo vetëm pjesën e kujdestarisë, por gjithë elementeve të tjerë dhe punojnë se për mbrojtjen e fëmijëve, ja sa e zonë, duhet që të mbledhë një grup teknik ndërsektorial për të vendosur për vendime që duhet merren dhe për të bërë një plan individual të mbrojtjes së fëmijëve.